caktimet më të rëndësishme që duhet jap emri Allah në jetën e besimtarit është kujdesi i tij për besimin e tij, për tauhidin e tij. Pse? Sepse një nga kuptimet e fjalës Allah ishte, thonë ka katër kuptime. Ka kuptimin e të adhuruarit, ka kuptimin e dashurisë, ka kuptimin e strehimit dhe ka kuptimin që mendjet nuk e perceptojnë dot. Ai që i huton mendjet nga perceptimi i tij. E duke qenë se kuptimi kryesor dhe bazë i këtij emri të Zotit është adhurimi dhe i adhuruari, muslimani duhet të jetë shumë i kujdesshëm në këtë çështje. Për këtë arsye Allahu xhalla xhelaluhu Kur'an i drejtohet Muhammedit sallallahu alajhi wasallam dhe ne dimë shumë mirë që nëse ka pas ndonjëri më të ditur në raport me Zotin ka qenë Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Çfarë thotë Zoti xhalla xhelaluhu? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah astaghfir li dhanbik. Dije se nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahut. Dhe kërkoj falje Zotit për gjunahet të tua. Kanë thënë me të uhidin, njëriju ka siguruar bazën, me i stikfarin, ruan ndërtesën. Kjo është pozita e të uhidit me punët. Të uhidi është baza, mbi të ndërtohet gjithçka. Dhe punët që bën njëriju e ndërtesa që ngrihen mbi këtë bazë. Qëfar mund të rrezikoj themelin, idhujtaria, shirku, e kështu me radhë. Atëherë si ruhet me tauhid? Gjithmonë duhet të jeni vëmendshëm në çështjet e tauhidit. Si ruhet ndërtesa duke ruajt nga gjunofet? Sa më shumë shtohen gjunofet, aq më shumë i shtuar rreziku ndërtesës. Atëherë e para ruhet me tauhid, e dyta ruhet me istighfar. Për këtë arsye është thënë la dhëmbe mal istighfar, s'ka gjuna qose njëri vazhdimisht thotë astaghfirullah. Wala tawbata mal israr, dhe s'ka pendim kur njeriu vazhdimisht i shfaq gjunofet e tij haptas. Pra një që i pon haptas gjunofet e tij, ai sikur pendimi i tij është një pendim i pavlerë. Shkojmë pak të një ngjarje që ka ndodhur, ngjarja e Firaunit. Të gjithë pejgamberët e Zotit i kanë mshu këtë fakti shumë. Për këtë arsye Firauni kur deshu mbyt, çfarë tha? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Kam besuar dhe unë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Zotit të cilin e besuan Beni Israilet. Pra Firauni ishte shumë i zgjut. Përdori armën më të fort për të shpëtu të uhidin. Pavarësisht se nuk i pranuan, se në këto lloj momentesh nuk pranohet. Ama ai bëri maksimumin. Firauni bëri ekstremin për t'u pranuar. Pavarësisht se nuk i pranuan. Gjë që tregon se ky detaj është shumë i rëndësishëm tek gjithë pejgamberët e Zotit. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Se kemi dërguar në ndonjë popull dërguar vetëm se i kemi thënë, i kemi shpallur se nuk ka të drejtë të adhurohet kusht tjetër përveç Allahut, xhel xhelalu. Argumenti i 5, pse është i rëndësishëm, ka shumë argumente pse është i rëndësishëm. Në hadithin e Abdullah ibn Samitit, hadithin e Arafatit, çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Khairu du'ai du'au yawm Arafah. Lutja më e mirë që bën njeriu është lutja e ditës së Arafatit. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa la kulli shay'in qadir. Lutja më e mirë është lutja e Arafatit. Dhe gjëja më e mirë dhe lutja më e mirë që kam thënë unë dhe pejgamberët përpara meje është la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu al-mulku wa la kulli shay'in. Faktikisht kjo nuk është lutje, është dhikr. Kjo shprehje nuk është lutje. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu al-mulku wa la kulli shay'in qadir. Nuk është lutje, është dhikr. Po pse ka qenë dhikr?
Aqë rëndësishëm është ky lloj dhikri, aqë rëndësishëm është tauhidi, saqë kur je mirë me të, plotësohen të gjitha gjërat e tjera. Të merr Zoti përsipër të gjitha të tjera.